Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin ton të drejt për drejt dhe si çdo mesditë do të flasim ditën e sotme për historinë e një familje që vjen nga një fshat i Lushnjës. Në fakt është marrëdhënia midis motrës dhe vëllait. Si gjithmonë, brenda familjes mbetet shkak i mosmarrveshjeve prona. Kush është historia e radhës? Na një gazetarja Odeta Dume me kronikën e saj dhe rikthehemi me protagonisten e këtij problemi që do të trajtojmë ditën e sotme në transmetim të drejt për drejt në studion e emisionit tonë. Marrëdhëniet mes motrave dhe vëllezërve janë më të natyrshmet dhe më spontane në çdo marrëdhënie tjetër njerëzore. Por ndodh shpesh që këto dashuri brenda familjes të kthehen në urrëtie dhe më pas të shkaktojnë konflikte të rënda, ku një motor dhe një vëlla të bëhen armiq të betuar. Sot emisioni me Zemer të Hapur do të flasi për këtë lloj marrëdhënie dhe arsyet e ndryshme që çojnë në shkatërimin e tyre. Besnike Hoxha, një 39 vjeçare nga Lushnja, do të rrëfejë historinë e saj dhe raportet me të vllain Edmondin. Kanë kaluar shumë vite që ata kanë çekulibruar marrëdhëniet brenda familjes dhe shkaku është prona. Është motra besnike që ka të drejtat e plota mbi këtë pronë, apo i vllai Edmond Greca me banim në Itali që i gëzon dhe i trashëgon? Kjo do të jetë çështja juridike për të cilën do të flasim sot. Besnikja në vitin 2008 së bashku me familjen e saj vendoset në banesën e babait në fshatin Gjus të Lushnjës. Vllai së bashku me bashkëshorten emigrojnë për një jetë më të mirë drejt Italisë dhe për kujdesin e prindërve ai vendos të marri pikërisht besnike në banesën e tij. Gjatë viteve të jetesës në këtë shtëpis, prindit vendosin që në 2010-ën shtëpinë t'ia trashëgojnë vajzës, pasi ajo ishte e vetmja që jetonte në kushte të vështira ekonomike. Nga viti 2008 e deri më sot, besnikja me sakrifica rindërtoi banesën dhe ka investuar gjithçka, përveç kujdesit të prindërve të moshuar, që ishte një detyrim moral dhe shpirtëror i saj. Por kur vllai vendos të kthehen nga Italia, nisin dhe konfliktet mes tyre. Ai kërkonte banesën dhe nuk pranonte që besnikja të jetonte aty. Edhe prindrit të detyruar vendosin të ndryshojnë dokumentat, duke ia trashëguar sërish Edmondit. Tashmë ajo është flakur në rrugë nga i vllai dhe në këto kushte të vështira ka mbërritur në Tiranë ku ka marrë një shtëpi me qira, por e ka të pamundur të vazhdojë jetesën. Ai kërkon të zgjidhet ky problem, ose t'i kthehen investimet e kryera në shtëpizën ku u rrit dhe kaloi rinin e saj. Pas rrëfimit të zonjës, do të bëhet e pamundur ballafaqimi mes motrës dhe të vllait, ku më pas dy specialistët do të japin këshillimin e tyre juridik dhe psikologjik falas, në drejtimin e autores Evis Ahmeti. Miqtë e mi, jemi drejt për së drejti, kronika e gazetares Odeta Dume na njohun pra me këtë familje nga fshati Gjuzi i Lushnjës, është familja Greca. Në fakt, kjo familje ka 7 fëmijë, po 2 prej tyre janë në konflikt me njëri tjetrin. Se si veprojnë prindrit dhe pjesa tjetër e motrave dhe e vëllezërve, ne do ta mësojmë vetëm pas pak. Përpara 10 ditësh, zonja që kam të ftuar në këtë studio dhe që ka investuar shumë në shtëpinë e prindërve dhe që prindrit me vullnetin e tyre të plot në vitin 2010 ja lam Besnike Hoxhës, të cilën e kam të ftuar në këtë studio, përpara 10 ditësh është gjendur në rrugë të madhe, mes 4 rrugëve, e dhunuar jo vetëm nga vllai, por dhe nga uniformat blu. Ajo posedon një deklaratë notariale, por dhe një testament. Çfarë ndodhi që prindrit ndryshuan mendje me rikthimin e vllait Besnikes nga Italia në Shqipëri dhe largimin përsëri këtij të fundit për në shtetin italian, ne do ta mësojmë nëpërmjet rrëfimit të zonjës 38 vjeçare, e cila është me mua në këtë studio dhe ka nisur me lot pikërisht këtë bashkëbisedim që ne do ta nisim tashmë në këto momente. Zonja Besnike, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, ju përshëndes gjithë si staf, si mbështesje në këtë studio. Kam 7 vjetë si kam ardhur të prindrit. Përpara se të nisim, se më duhet të prezantoj edhe panelin që është në krahun ton të dyjave, sepse është avokatja edhe psikologja jonë, dhe ato për ditën e sotme janë Klarita Marku, përshëndetje avokate, mirë se erdhe në këtë sezon të ri televiziv, Klodiana Jata po ashtu, përshëndetje, mirë se erdhe psikologja. Atëherë, Besnike, le ta nisim nga momentet e fundit. Ke 10 ditë që je në mes të 4 rrugëve. Po.
Në mënyrë të dhunshme u largove nga banesa ku investove së bashku me bashorten dhe 2 djemtë tu. Por që për fatin tënd të mirë apo të keq ajo është edhe banesa e prindërve të tu. Aty je lindur, je rritur dhe ke investuar në momentin ku vllai yt përpara se të emigronte ju la prindrit, po ju la dhe banesën, ke investuar në këtë banesë. Mbas 2 viteve që vllai yt largohet për në shtetin italian, babai dhe nëna vendosin që t'ju kalojnë një deklarat notariale dhe një testament që mbas vdekjes së tyre kjo shtëpi të bëhet e jotja. Si duket nuk i ka pëlqyer Edmondit kjo gjë, apo jo? Nuk i pëlqeu vllajt, se vllai ka 11 vjet që ka ikë në Itali, të 2 fëmijët i ka lindur atje, edhe tha, oj motër do vish ti, tha, me gjithë burri me naja si me këputur në anë tjerë, do visha do mash prindrit. Pra, vllai yt Edmondi është larguar për shtetin italian përpara 11 viteve. Apo jo, përpara se të largohej me bashorten, ku aty ka lindur dhe 2 fëmijët e tij, u konsultua pse pikërisht midis 7 motrave dhe vëllezërve që jeni, vendosi pikërisht për ju. Po isha unë më e varfër nga këto të gjithë, këto tjerë, edhe ujë s'kisha atje te fshati burrit, edhe ekonominë e kisha shumë. Ju nga një vajzë që jeni rritur në fshat Lushnjës, u martove në fshatrat e Elbasanit. Po, të Peqinit. Ishte shumë e vështirë jetesa në fshatin e burrit? Bera shtëpiat atje me sakrifica, me kredi, me kredi. Edhe erdhë vllai, tha, oj motër, tha, do të marrë vllai, tha, si dhe mash prindit, tha. Thash, motra, tha, shumë për nonë, për babë, tha, shumë nuk ka vend. E di ti si shprehet ajo. Vllai, tha, do jesh me mirë, tha, do të ndihmojmë ne të gjitha, si të bësh edhe ti mirë, tha. Pra, me pak fjalë u pleqërua në familje. Ishin dakord dhe motrat dhe vëllezërit e tjerë? Dakord ishin edhe motrat edhe vëllezërit e tjerë. Nëna, babai? Nëna, babai, po. Në mentalitetin shqiptar në fakt është e rëndë që të kalosh burri nuk më ndorte. Ju kishit ndërtuar banesat tuaj dhe me shumë sakrifica me kredi, thonë. Po, me kredi. Po si arritet ta bindje për shkak të mentalitetit dhe të zonave nga ju vini? E binda vetëm për këtë gjë, se sa herë do gatuje. I thojë, oj lirë do shkojmë ke prindet e mi, se s'ka kush ti bejt, kush ti gatuj, kush ti kudisi. Nuk vetë thoshe të hydhëndër, thoshe se zidhë se si rëgon, thoshe më të tje, thoshe kjo punë, kjo diskutim. Po që keti, thashun, baba, vlezit, thash, po du në vetë, thashun, që keti? Jo, nuk vi, thonë, kam prindit e mi, tha, ishim veç na prindit e burrit, ishim të ndarë. Ju jetonit më vete, kjo ja u lecon të sa do pak punën, apo jo? Po, e kishim në vete, po. Edhe 2 fëmijët, edhe fëmijët thoshin, oj mami nuk vem, thoshe se të rrim këtu kënana kë gjyshi. Unë prap i hodha gjithë to burri, me vlezër, me nanë, me babë, edhe erdhë pas grus. Vetëm këtë me ndote vllai. Po mirë, Besnike, gjithkush që po na ndjek në transmetimin e sotëm, ndoshta bën pyetje vetes. Latë një fshat të Peqinit, ku kishin ndërtuar shtëpitë tuaja, apo jo? Me shumë sakrifica duke marrë kredi. Po. Sa kohë kishit që i kishit ndërtuar latë po thuaj se atëre atin për cilën njeriu mundohet gjatë gjithë jetës? 13 vjet pat atje te fshati burrit. Kam 7 vjet ke fshati babës, kam 20 vjet martesë, kam hyrë i mbusha 19 për 20. Pra, latë paka shumë atëre atin tuaj, apo jo? I lash me tokë, me shtëpi, gjitha. Me tokë, me shtëpi, me gjitha, ku i latë këto? Atje kam lënë te fshati burrit, po tani s'hyn punë më se ishin qarë shtëpiat edhe nuk ishin banuar. Janë amortizuar gjithë shka, duke qenë se nuk keni investuar fare. Jo, i kam lënë shumë. Dhe erdhe dhe jetuan në shtëpinë e prindërve. Si ishe të riktheheshe, sepse u largove gocë? Ishe shumë vështirë. Rikthehesh tani e martuar dhe me 2 fëmijë tek prindrit. Ishe shumë vështirë. Ishe shumë vështirë. Po pse ishte vështirë? Ishte vështirë se erdhë këtë ditë si më gjeti sot mu si më zori vllajnë. Duke përjashtuar këtë, si ishte atmosfera, dua të them? Për nane, për babë, nuk loj sa tjetë ky zot lartë, vetëm m'japi shteti, qeveria, gjithë i kërkoj si të më kthej, si të marrë nanën t'i bëj zmet vetë, mos rri shërbysja t'i bëj zmet nanës time. Deri këtu ka arritur puna? Vëllai paguan vllai shërbysën. Që të kujdeset për nënën tënde, e cila është në gjendje jo të mirë shëndetësore. Është paralizuar. Edhe babi ka thyer kemën, është me paterica. Pse duhet largohesh ti mbas 8 viteve, 7 viteve? Po, më nxori vllai, erdhë vllai 3 ditë tjerë. Erdhë në Italia, tha do bëj shtëpi, thonë. Tha ti tha do shkosh në trash, po qysh do vete, thash në fshat burrit, thash, sa kesi ka marrë këtu, thash.
Baba para një javë tha, mos u mërzitit keqin baba, tha se nuk të hedh baba në rrugë ty, tha. Se unë të ka marrë, tha, ty edhe vlezit jenë dakord kur të mora ty, tha. E ne i men, tha, do të maj unë, tha, ty se ti po na bën në shërbim. Po pra, si programuat për para 7 viteve, kush ishte kompromisi që ju kishit? Mos ndoshta Besniku ja u kishte bërë të qartë që në momentin që ai të fitonte disa të ardhura më tepër të rikthehej në shtëpinë e tij dhe të ndërtonte? Jo, s'm ka thënë, jo, fare. Vllai ka shtëpi të blera në Durrës, në Golem të Durrësit, ka dhe shtëpi në Itali. Po. I ka me djerës, ka 2 djemë, t'i fali Zoti, nuk kem kundërshtim, vetëm për këtë jam. Pra ju nuk jeni dakord që vllai kërkon edhe pjesën e tij në fshat? Po. Pse ka këto banesat të tjera, ju thoni që i ka me mundin e tij apo jo? Po, me djerë se ka. Në Itali dhe në Durrës? Edhe tokën e vet e ka në gjuze. Siç që jam unë për shembull, unë kërkoj vetëm të më kthej lekët për 7 vjet si kam nejt. Ju deklaruat që do kujdeseshit për prindrit. Ishe një vendim i marrë unanim në familjen tuaj, Greca, apo jo? Po. Motrat, vëllezërit gjithmonë ishin dakord për kujdesin që do të bëjë dhe do t'ju ndihmonin ekonomikisht. Ju pagueshit çdo muaj për kujdesin ndaj prindërit? Me çfarë jetonit? Jetoj me sakrificë kam jetuar, me kalastre i shisje, fshati kështu i shisje, si merri panolinat e mamit. Tani kam 6 muaj se e zora në kep. Me sakrificë me mund e zdora në kemp, mamit, vetëm për të heqë shpenzimet e veta. Pra, merreshe me bujësi, apo jo? Po, me bujësi, me duhan, me misër. Jo, bashorti nuk pat has punë. Prindrit kishin pension? Kishin pension, pa amante babi pension e prindrit. Vëllezërit, motrat, por edhe vllai që është në Itali, nuk kontribonte? Po, jo. Fare? Vetëm kur vishin motrat, mbishin motrat, na 2 pagu panolina, na i qese me ushqime, mbishin motrat, nuk e Po mirë, kompromisi ju pak më përpara thatë që Edmondi ishte që ju kishte thënë, braktisni fshatin e bashortit, hajdini në shtëpinë e prindërve, ne do kontribojmë të gjithë nga pak me aq sa mundsi kishin. Po i men në këthën gjithë. Babi si mi dha ato, unë mi dha me dokument, me gjitha babi si... Jo, do ndalojmë edhe si vendosi babi për të kaluar pikërisht pronësinë në një shtëpie ku jeni lindur dhe rritur që të gjithë fëmijët. Pse vendosi pikërisht dhe sa u konsultuat paktën me Edmondin, me djalin i cili emigronte në Itali dhe duhet të konsultohej përpara se të kalonte pronësinë e kësaj banese. Si mendon? Do ishte më e ndershme? Po, vllai më tha vetë mu, tani pse ma ktheu vllai, se do rish, tha, derisa ti jem prindit, pse ma ktheu mu vllai. Të rish, të kujdesesh për një farë kohë për prindit është një gjë. Që të kujdesesh për prindrit gjithë jetën dhe për shkak të këtij kujdesi, pronësia e banesës në formë shpërblimi, mund të mos jepnin të ardhura monetare muaj për muaj, por në fund do shpërbleshe duke të kaluar pronësia e banesës, është një gjë tjetër. Po. Tani më thuaj kush nga të dyja? Vetëm këtë më thoshte mu. Nuk merë të herë në telefon, moj, nuk merë të herë në telefon babin e në mamin tem se i kam të paralizuar për atë non e për atë zot. Si kam, qësa kam vendos gjukata aty, edhe nuk e kam pa nanën më sy, si nuk e di se që të them jam shumë. Çfarë ka vendosur gjukata, urdhër mbrojtje? Po, si mos shkel ma, për 6 muaj unë mos shkel atje fare. Unë kam me bereqet, kam me baktit, me gjitha, e kam arritët për para 10 ditësh edhe në dhunim fizik ndaj njëri tjetrit? Jo, nuk kemi pas kështu. Po pse ishte i domosdoshëm urdhëri mbrojtjes? Denoncoj baba. Kur ti njihesh si kujdestarja e prindërve të tu, pse duhet arritni deri në urdhër mbrojtje? Nuk e di pse ma bërë këtë baba, nuk e di. Mirë, ndalojmë pak dhe është viti 2010. Janë vitet e para kur ti ke shkuar dhe kujdesesh për prindrit. Se ke vajtur në vitin 2008, mos gaboj, jo? Mbas 2 vitesh, babaj dhe nëna vendos të kalonin pronësinë e banesës tek ty. Përse? Kush është arsyeja? I thash unë. Thash, pos më dhap një deklarat, një testament, një gjën, thash nësi të bazohem unë këtu. Si ti bëj për shemë këta gjorat, po ti ke mija, të ke prasysht. A fillove të investoje për shpinë e prindërve? Po, investova unë. Dhe konsideroj dhe si shpinë tënde? Po. Derisa morët, thash unë, i men, thash unë, do t'i kudis me shpenzimet e mija, me to tarmët si kam, thash unë, me sakrificë, mbille, duhan, misër, fasule, gjithë i shisja. Besnike, po ky ishte një raport midis teje dhe prindërve. Ashtu si ti vajte në shpinë e tyre dhe konsultuat të gjithë bashkë, përse duhet bëj ky raport midis Besnikes dhe prindërve dhe jo midis motrave dhe vëllezërve të tjera? Ishin ata dakord për këtë gjë? Sepse ndoshta jam shumë e sigurt, nëse unë telefonoj njërin prej tyre, mund të më thonë që Besnika mund të ketë manipuluar dhe prindrit. Por se nuk konsultuat me motrat dhe me vëllezërit, dhe sidomos me vllain i cili
kishte bërë dhe ofertën e parë që ti të shkoje në shtëpinë e tyre. Po vllai mi bëri vetë mu me tha vetë, do t'i jap, oj motë, do t'i japi me letra, me shtëpia, me tokën e Po prindërve. ja, ai nuk e mbajti fjalën. Nuk e mbajti fjalën, një javë ka vllai si ka ardhur në Gjuze, nga Italia, me gjithë numse, edhe tha ti do ikësh në shtëpi. Qysh do ikë në shtëpi? Thashun kam 7 vjet këtu, thashun qysh do ikë motra? Sa ke investuar në atë banesë? Sa shkon shuma investimeve të tua në banesë? Për te i përkujdesës së prindërve? 2 milion, si i kam bo sabatime, të këto shpenzimet i kam bo vetë. 2 milion lekë të vjetra. Ekzistojnë faturat ku ti mund t'i vërtetosh Besnike Po, këto shpenzime? i kam faturë, po si kam marrë. I ke faturat, por nuk i ke marrë me vete. I kam se ka qenë ustaj, si i ka bo me logori, me gjitha, me hakustaj, si i kam dhënë ustaj. Po përballë këtyre shifrave, çfarë deklaron të vllai? I mendu si vllai si nxori në 4 rrugë mu, për 7 vjetë sa kam nejtë ke prindit, duhet më kthej lekët. Për 7 vjetë. Po? Duhet më kthej sa që pagun shërbësën tani, ashtu du dhe unë djersën time, si kam fëmijët 4 rrugë. Atëre ju kërkoni vetëm kontributin dhe përkujdesin që ke bërë ndaj prindërve në këto 7 vite me shifrën që ai paguan kujdestare tashmë të prindërve të tu. Edhe panolinat i bleje vetë me Po investimet që ke bërë në banesë? Me gjithë ato. Edhe gjitha shpenzimet si kam bërë të minjat me ushqime, halal të ketë, nuk e kujtoj nonës e babës, po e kam bërë me lekën me djersën time, se babi i mante vetë. Kur shkoje për rrugë, për shemëll, mi jipte baba, thoshe, do shkosh dhe pish kafe, na kaq lekë. Mi jipte babi lekë, si veje pije kafe. Si mante vetë lekë të pensionit, të 290.000 meshit. Ju keni një testament që ja u kalon babai juaj në vitin 2010 dhe një deklarat notariale, ku pronësinë e kësaj banese ja u kalon ju, apo jo? Po. Me dëshirën dhe vullnetin e tij të plotë. Por, pa kaluar 5 vite nga ky testament, është rrëzuar por sepse babai ka bërë një tjetër testament. Një javë ka si ma ka tërhek testamentin babi. Si e ribëri këtë testament tjetër, në çfarë kushtesh? Nuk mori has njeri këtu. Ku e mësuat ju që Vajtëm ekziston? ke noterja, ke Greta Nice. Po nuk kanë nevojë? Vajta ke Greta atje në thashun, tha oj Besnike, tha babi erë këtu me gjithë vlanë e vogël, tha e tërhoqi testamentin, tha. Pra, ju vuri në dieni noterja që kishe përpiluar pikërisht testamentin tuaj. Ju njoftoi. Na njoftoi. Pra, babai e ka tërhequr dhe ka ribër testament tjetër? Nuk e di për këtë. Ju nuk dini këtë. Nuk e di. A ka ribër një testament tjetër apo jo? Nuk e di për këtë, nuk të them. Po mirë, si reagojnë prindrit e tu mbas gjithë kësaj historie, se fëmijët kanë ty, fëmijët kanë edhe Edmondin? A dite me morën, vajta gjykat atje, me mori erdhë policia aty, tha, mu tha, më ka dhunu goca, tha, më ka thu televizor, ka thu derë, tha, erdhë policia atje. Tha, si ta dhunojnë babën tim, hashe në nanën tim, se unë kam 7 vjetë si po shërbe, hashe. Si e boni ju këta, Pra, ka një denuncim kundrejt jush? Edhe në 6 policë, na e morën, na qunë lushnje, edhe më thanë si, ti tha 6 muaj nuk do shkelsh, tha, vendosi gjykata, pasa 6 muaj, tha, nuk do shkelsh në Gjuze. Pra, baba ju e ka bërë një denuncim, gjë që ju e përgënjeshtroni ditën e sotme në këtë studio. Megjithatë, duke qenë se babai është në moshë të thyer, në moshë të tretë, 80 vjeç. 80 vjeç, unë e kam në transmetim të drejtë për drejtë për të përballur me gjithë këto akuza që ju nuk i pranoni. Alo, përshëndetje. Atëherë presim pak çaste, më njofton regjia pak teksa unë bashkëbisedoja me të bijën e zotit Sherif, që është protagoniste në ditën e sotme, personazh kryesor. Ai po priste në linjë, duhet kuptoni dhe moshën e tij. Shpresoj të na ndjeki dhe të jetë një bashkëbisedim dinjitoz. Përshëndetje zoti Sherif. Atëherë ju lutem regjia. Përshëndetje. Zoti Sherif, përshëndetje. Me sa duket do kemi probleme për shkak të moshës. Alo, përshëndetje, më të zgjojnë po. Zoti Sherif, përshëndetje. Po qanë Besnike po qanë. Përshëndetje. Po, ju dëgjojmë. Si jeni me shëndet? Është e pa mundur. Mirë, jemi mirë. Atëherë, ju lutem. Jemi 2 plejë këtu në shtëpi.
Si është gjendja e zonjës tuaj, se kam mësuar që është në kushte të vështira shëndetësore? Atër kemi probleme, kam probleme, ju lutem le të lidhet gazetarja përgjegjëse, o dhe ta du me zotin Sherif të marrë një prononcim të tij në lidhje me akuzat që nuk pranon e bia në këtë transmetim të drejt për drejt, se duhet kuptuar edhe mosha e thyer që ai ka. Atëherë, ne kalojmë në një hapësirë publicitare dhe vazhdojmë bashkëbisedimin jo vetëm me Besniken, ballavaqimin me të vllain do mundohemi, atë çfarë ka thënë zoti Sherif për gazetaren Odeta Dume dhe rikthehemi edhe me komentin e dy specialistëve tona, na ndiqni. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur, po flasim pikërisht për familjen Greca nga fshati Gjuz i Lushnjës, e Besnike Hoxha, e cila është me mua në këtë studio dhe vajza e kësaj shtëpie, e cila i ka shërbyer prindërve të saj për 7 vite dhe është përkujdesur për to, tashmë gjendet në Tiranë. Ajo mendon se vllai i saj, Edmondi, i cili ka emigruar dhe është rikthyer mbas kaq vitesh në Shqipëri, është dorë e një skenari të parapërgatitur, duke qenë se ka dashur të ndërtojë shtëpitë e tij në shtëpinë e prindërve dhe ndërkohë ka denoncuar të Motrën dhe ky e fundit ka marrë një urdhër mbrojtje për t'u larguar nga banesa e prindërve, të paktën kështu e ka bërë denoncimin e drejt për drejt në redaksinë e emisionit me zemër të hapur. Kjo zonjë që ju e keni dëgjuar për gjatë gjithë ditës së sotme dhe tregonte se konfliktin nuk e ka me prindrit, po e ka me vëllain, duke qenë se policia kishte paralajmëruar vëllain e Besnikes që për 6 muaj ajo duhet i jepte mundësinë për të marrë të gjitha orendit dhe për t'u larguar nga shtëpia e prindërve. Vllai thot ka përgatitur një skenar ku është marrë një urdhër mbrojtje dhe unë nuk i kam dhënuar prindrit. Por çfarë ndodhi? Ne jemi shumë transparent, si gjithmonë në transmetim të drejt për plasën palët. Gazetarja Odeta Dume ka bashkëbiseduar me prindrit e Besnikes dhe ndërkohë ka rezultuar që urdhri mbrojtjes dhe gjithçka që ka sqaruar gjykata e Lushnjës është mëse e vërtet. Besnikja vërtet ka pretenduar që nuk i ka dhunuar prindrit, por gjykata është shprehur se i ka kërcënuar ata. Dhe kështu ka pretenduar 80 vjeçari Sherifi, babai i Besnike Hoxhës, ka deklaruar që është kërcënuar vazhdimisht dhe madje orendit e shtëpisë, si televizori apo edhe orendit të tjera i ka kthyer bashorti i saj. Ajo vazhdimisht, duke qenë se kishte kaq vite që mbante testamentin në dorë, ka kërcënuar prindrit që ajo mbas vdekjes së tyre do ta gëzonte. E në fakt, kështu ka pretenduar zoti Sherif që shtëpinë askush deri në vdekjen e ti dhe të bashkëshortes, asnjë prej 7 fëmijëve nuk do ta gëzoj. Më pas do mendohet dhe do vendosi se çfarë do bëhet me këtë banesë, e cila me sa duket është kthyer edhe në një mollë sherri midis Besnikes dhe të vllait. Megjithatë, unë nuk mund ta rëndoj më drejt për së drejti zotin Edmond, se mbas jarimit që ka bërë babai si i Besnikes ashtu edhe Edmondit, kalojmë në një tjetër histori, gjë që do ta interpretojnë edhe dy specialistët tona në bazë të dokumentave shtetërore që vetë Besnika ka paraqitur, qoftë testamentin, qoftë deklaratën notariale, qoftë edhe urdhrin e mbrojtjes. Besnike, në fakt nuk ndiem kaq shumë e befasuar sepse e prisja një reagim të tillë. Në fakt babai juaj është i vetëm së bashku me nënën, një reagim gazetare ka dëgjuar dhe të nënës që mbështeset çdo fjalë të babait. Ato pretendojnë që ti nuk i ke dhënuar, po i ke kërcënuar. Pra, ju dhe publiku duhet ta kuptoj që dhuna psikologjike është po aq e dënueshme sa dhuna fizike. Në momentin që ke pasur këtë dokument në dorë, gjithmonë bëje presion dhe televizorin apo orendit e tjera e ka thyer bashkëshorti yt, i cili sjelljen nuk e ka pasur fort të mirë kundrejt prindërve të tu. Flasim edhe për raportin e djemve dhe bashkëshortit me prindrit, flasim pak se ti e bie atyre dhe padyshim që i do e ke shprehur gjatë gjithë emisionit, lotove edhe zoti Sherif, por si është marrëdhënia e bashkëshortit tënd me prindrit e tu? Bashkëshorti im e mora unë se nuk donte të vinte te babi im te nana ime. E mora edhe i thash, mos ke punë ti se unë e kam tokën time të ligjit 7501. Edhe gjorat e babit në të mamit, thash unë do mi japi mu se unë do i bëj shërbimin, thash unë deri në fund. Nuk po i kërkoj has tokën e vllajit. Të lutem, po flas për marrëdhënien e bashkëshortit tënd. Bashkëshorti im o sjell shumë mirë, i mbante, mami im thoshe mjes për mjes, bëri kafe një liri, thoshe për burrin tim, mos iki ki puna, thoshe pa buk, pa mjes, thoshe,
Tani nuk është gjendje mami e ma, se nuk nxirret e mu mami në katër rrugë si që më ka nxjerrë babi mu. Unë po ju deklaroj fjalët e të dyve, edhe një herë Besnike. Ka ndodhur çfarë ka ndodhur, ndoshta edhe komenti i dy specialisteve tona mund të shkojmë drejt një pendese, sepse babai bashkë me nënën po na ndjekën dhe po lotojnë. Mamori ka lanë nga brenda. Këto janë shprehjet e babait tënd. I e ngjitur aq shumë deri në momentin që ke marrë atë testament dhe sapo i ke pasur në dorë, vazhdimisht e ke dhunuar dhe e ke kërcënuar. Këto janë fjalët e babait dhe Edmondi nuk hyn në asnjë moment në marrëdhënie midis teje dhe prindërve të tu. Nuk hyn vllai se e ka marrë babi gjithë përsipër, në kërcënimi vllait edhe i nusës. E bëri nusja këten. Të lutem, vllai është duke jetuar në Itali, nuk është pranë prindërve. Prindrit o e flasin sot të vërtetën o nuk e flasin më. Çdo fjalë e Zotit Sherif është e vërtetuar me atë dokument shtetëror që quhet urdhër mbrojtje. Unë nuk do doja të rëndoja, por si është marrëdhënia e bashkëshortit tënd me prindrit? Nuk ka qenë... Se po, më tregon marrëdhënien e prindërve me bashkëshortin, pa dyshim ata e duan, se i kanë dhënë dritën e syve, siç është vajza. Por ai si sillej me ato? Nuk më tregon asnjëherë se si sillej bashkëshorti me prindrit, po prindrit me bashkëshortin. Po mirë sillet bashkëshortin, derisa e mora unë, si e futa unë burrin tem. Po pse e thyu televizorin tek e fundit? Derisa mi bën mu babi im këto, i thoja unë si, orë, s'ke punë me këtë, ti ke punë me mu. Nuk ke punë pra që s'kanë qenë... Nuk ke punë me këtë ti, ke punë me mu, unë jam vajza jote, unë po të bëj shërbimin. Mos mbaje edhe peshën e bashkëshortit dhe je treguar më egër se ç'duhet edhe me prindrit, marrëdhëniet nuk kanë qenë. Dhe të mos rëndojmë një person të tretë i cili nuk ka jetuar pranë jush, që është vllai do ashtu si edhe ju. Ndoshta i dhimbsen prindrit, duke i parë në një gjendje të tillë. Ti dhimbse vllai prindit, mbishin muve shpenzimet, mbishin milva ilaç, të pyesi gjithë fshatin e Gjuzajt, se si jam sjellun atje me prindrit e ne me gjithë, e kam pas tokën timin për durim, mille duhan, a i thoshe, pse vete ke duhanit ti, thoshin motrat mu. Po dhe vej se dhe usheja unë të toka. Ju jeni 7 fëmijë, konflikti është midis teje dhe Edmondit. Pra 5 të tjerët. Pse... 5 të tjerët i kishin llogarit, ishin 3 motrat e mi ishin martuar. Po mirë, si reagojnë për këtë marrëdhënie që ke me Edmondin, por edhe me prindrit? Si reagojnë, janë pro teje, kundër teje? A ditën para gjykatës mbishin motrat muve. Pse të them t'ja hum kot, panolina, mbishin ushqime. A ditë, kur edhe vllai më kthyen, pse më kthyen mua ditë ato? Si kam një javë, si kam ardhur në Tiranë këtu me qera, edhe nuk, daç besoni, daç më besoni, nuk kam hëng as bukë, as kam pi ujë, për këtë pul ujë këtu. Gjendja jote është parë edhe në ambientet e televizionit News 24 dhe ashtu si duhet të jem transparente dhe me fjalët që ka thënë babai juaj, duhet të jem transparente dhe me atë që ju ka ndodhur për më së 2 ditë këtu në studio tona. Megjithatë, zonja Besnike, duke qenë se ke një kamerë përballë teje. E kam humb kujtesën se kam qenë shumë shkallë. Kjo është pendesë, mos ndoshta nuk e sjell mirë për një moment me prindrit. Nuk e pranoj këtë kurrë. Nuk e pranoj. Nuk e pranoj se e kam majtë. Ngrit 12 natës, e laje nënë, halal ta ketë. Po pse degraduan kështu marrëdhëniet tuaja? Nuk e di se si më babai vazhdon, madje dëgjohet në sfond edhe zëri nënës, që mbështet çdo fjalë babait, si ka mundsi? Nuk e di për këtë, më besoj se si më ka kthyer nëna këtë, po nuk më merrte menjën. Me hedhin katër. Ti je në vështira këtu në Tiranë? Po, e kam 130.000 lekë djali qera, 20.000 lekë drita 150, nuk ishe haje bukë, më nëse blej pagurë ujë 700 lekë. I kërkoj të më kthej për 7 vjetë lekët një për një. Sa që ka marrë shërbësën? Pyet e babin, thoi, ke marrë shërbësën shpi, thoi? Ta kanë sjellë shërbësën prind. Pra ti kërkon të të kthehet të çdo që ndarë ke kontributit tënd tek prindrit nga ana e vllait duke qenë se je në kushte të tilla. Po, jam në 4 rrugë. Megjithatë, është një kamera përballë teje dhe prindrit na ndjekin dhe ato po qajnë kaq shumë sa që është e pamundur edhe zëri babit në transmetim të drejtë për drejtë. Të dyja palët, me sa duket, ka një lloj dhimbshurie ndaj njëra tjetrës. Nuk më thoshe mami, nuk më thoshe gozë, më thoshe për herë nuse. Naja si i boja shërbimin, thoshe, ç'keti kam mama ty hem gocë, hem nuse. E ne më thoshe nuse, nuk më thrisë e jemi të besnike. Çfarë do të thuash prindërve? I bëj thirrje republike, si të më lejoj, si të veta marrë nënën, ti për shërbimi vetë dhe po s'desh baba,
ti bëj shërbimi vetë, është e paralizuar, e kam qenë në spital, e qova të vdekur në spital, edhe e prura me ambulancë natën, si thash më ma fusin morgut atje, thashun, se e di unë për nonën tim sa më ka heqë. Pra vetëm të lejojnë prindrit e tu të rikthesh në banesë dhe të kujdesesh për to. Të paktën për nënën edhe në qoftë se babai nuk është dakord. Nuk e dim si të reagoj zoti Sherif ndaj kësaj kërkese tënden. Ne jemi në bashkëbisedim vazhdimisht me të. Mua më vjen keq që për publikun është e pamundur edhe komunikimi telefonik për të dëgjuar live fjalët e tij, vetëm të gjithë të jenë të sigurt që gjithçka që është thënë midis zotit Sherif dhe gazetarës Odeta Duma është bërë transparente në studion e emisionit me Zemer të Hapur, ndërkohë që ne vazhdojmë bashkëbisedimin fillimisht me Klodianën, përpara se ne të mundohemi të kemi edhe vllajin nga Italia Edmondin për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje. Atëherë, Klod, fillimisht me ju sepse avokatja duhet dëgjoj palët. Dhe po si dëgjoj të gjitha palët në tërësi, atëherë ju e dini që edhe komenti i saj do jetë i njanshëm. Ne do mundohemi, nuk e dim se sa do ta realizojmë, nëse nuk realizojmë në bazë të dokumentave shtetërore të gjykatës dhe të noterës, atëherë do japi mendimin juridik dhe se si mund të zgjidhet kjo çështje që me sa duket pas ka dy anë, anën ligjore dhe morale. Për anën morale do doja të fokusoheshim pak së bashku. Përsa i përket anës morale, është natyrisht që për Besnikën është shumë e prekshme, shumë e dhimbshme, sepse ka shërbyer prindrit gjatë gjithë kohës, por nuk, me sa kupton prindrit e konfirmojnë kërcënimin psikologjik dhe ndoshta edhe kjo mund të jetë një arsye pse vllai ka reaguar në atë mënyrë për ta nxjerrë nga shtëpia. Ndoshta, sepse disa gjëra nuk dalin në dritë, po të jenë gjithë personazhet tu dhe të nxjerrët të gjitha e vërteta. Sepse prindrit të pranojnë dhunën psikologjike, ndërkohë vajza jo. Ndoshta prindrit ndjehen tepërsisht keq, i dhimbset vajza shumë edhe don ta marrin, po ka arsye që mendoj unë, ka një arsye që ka ndodhur ky konflikt. Nuk është se vjen diçka. Mendon se prindrit në një moment mund t'jenë manipuluar për shkak të një skenari që unë e përsërita në emër të zonjës Besnike. Pra, policia ka vendosur që në bazë të rikthimit të Edmondit për 6 muaj duhet i dha fatkohor pra Besnikes të largohej nga shtëpia e prindërve. Po kjo gjë, me sa duket, sipas Besnikes, thotë që nuk i pëlqeu Edmondit vllajt dhe e përshpejtoi duke luajtur me një tjetër kartë, por që të vërteta ekzistojnë në kërcënimet që vazhdimisht Besnika i bën te prindërve në momentin që ka pasur në dorë një dokument që kjo është shtëpia ime mbas vdekjes tuaj. Gjithmonë ja përmend këtë gjë. Dhe ky është një lloj kërcënimi dhe unë jam më e sigurt të besoj fjalët e zotit Sherif, sepse edhe gjykata fjalë për fjalë interpreton pikërisht këtë gjë që unë sapo them. Po pra, këtë thash edhe pak më parë, pak a shumë, sepse nëse prindrit e japin të shprehen ashtu siç ishte shumë i emocionuar, nuk mundi të fliste live, ai ka edhe dokumentin, po pra, shumë edhe më e rënduar tashmë që po ndjek transmetimin. Pra, sepse është edhe mosha, edhe gjendja shpirtërore, është edhe smundja që kanë të dy janë nuk kanë. Mos ndoshta në marrëdhënien e Besnikes me prindrit është ndërhyrë edhe me një lloj marrëdhënie tjetër midis motrës dhe vllajit. Dhe kjo ka ndikuar tek prindrit. Natyrisht që ndikon, sepse motra dhe vllai, çdo gjë që ndodh fëmijëve tek prindrit shkon prapë, si kushdo qoftë fajtori ose kushdo qoftë ai që ka drejtën. Përsëri tek prindrit shkon dëmi psikologjik, patjetër. Megjithatë, përjetimi i kësaj situate Klod në mosha të ndryshme është me përjetime të ndryshme. Po, natyrisht. Mund të ndajmë pak palët se si përjetohet kjo situatë midis prindërve dhe Besnikes, sepse për Edmondin nuk kam të drejtë të. Natyrisht që prindrit them unë ndjen shumë më keq, sepse është mosha e tretë, janë në gjendje që nuk ka rrinë të bëjnë shërbimin as vetes dhe as fëmijëve nuk mund t'i shërbejnë shumë, as nuk dinë se si të ndajnë dhe si çfarë të vendosin. Pse kjo zgjidhje e Edmondit? Që të mos kujdesej Besnike apo të kujdesej një personi huaj dhe madje të paguhej. Unë them ka një arsye. Sepse Besnikja nuk është paguar në gjithë këto vite, se punë është edhe për kujdesja. Po, themi që s'është paguar Besnikja, por Besnika ka qëndruar në shtëpinë e vllajt për sa kohë. Unë mendoj se shërbimi ndaj nënës dhe babait nuk paguhet asnjëherë, unë paktën mendimi im. Po kjo kërkesë ka Besnika tani është formë revolte, mekanizmi për të mbrojtur vetën e saj. Ndoshta revolte, ndoshta edhe mënyra se si doli nga shtëpia direkt pa
pas një gjë, pa punë, pa shtëpi, pas një gjë tjetër, dhe kjo natyrisht që kthehet në revoltë, ndihet shumë keq, nuk mund të them që besnikja nuk ndihet keq, sepse nuk ka ku të shet, nuk ka ku të rri dhe ka të vështirësitë e veta. Se flas në punë nuk mund të futet si sta më parë. Dua të flasim pak bashkë, duke qenë se janë 3 familje të përfshira, vëllai, motra edhe prindrit. Dëgjoj prindrit që nuk akuzojnë në mënyrë të drejtë për drejtë besniken, po bashkëshortin. Dëgjova besniken që nuk akuzojnë në mënyrë të drejtë për drejtë vëllain, por bashkëshorten e tij. Pra, persona që nuk janë të gjakut dhe të familjes së ngushtë biologjike. Pse fajsohen këto persona të tretë, siç është nusja, dhëndri, sa marrëdhënie tepër komplekse në marrëdhëniet ku vetë zoti sherif apo bashortja apo besnikja dhe Edmondi duhet ta kërkonin midis njëri tjetrit. Pra, faji fillimisht kalon tek ta dhe jo tek personat e huaj, edhe të tretë. Edhe pse ndodhin këto konflikte, këto përsëri janë një familje, janë një gjak. Edhe faji është më lehtë të jepet për shembull bashkëshortit të vajzës ose nusës së vllajt. Pra kur vllai është i vendosur, ne gjithmonë duhet ja vëmë fajin bashkëshortës së tij, apo kur vajza është e vendosur gjithmonë bashkëshortit. Themi që këtë e përdorin si mekanizëm që ta largojnë pak, mos të prekin shumë tek ajo që i dhëm këtyre, për shembull prindrit i dhëm shumë tek vajza, kurse te bashkëshorti i vajzës është pak më larg. Po sa të përfshirë janë bashkëshortët respektiv në konflikte të brendshme familjare, siç është rasti i familjes Greca? Tjetër që janë të përfshirë, sepse përderisa bashkëshorti ka çfarë roli luajnë, si bashkëshorti i Edmondit, si bashkëshorti i Besnikes? Besoj se luajnë rol kryesor, sepse bashkëshorti jetonte në një familje, vendimet i marrin bashkë dhe ndikojnë tek njëri tjetri, për çdo gjë, ashtu siç ka ndikuar besnikja në momentin që e ka të marrë bashkëshortin në shtëpinë e babait, se thaj nuk ishte dakord, ka ndikuar, e kupton? Edhe bashkëshortja e vllajt, besnikës, natyrisht e ka ndikuar, sepse është pjesë e familjes. Si mund të lihen, jo jashtë këta persona, po që të mos ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë dhe që gjaku dhe familja të flasin më shumë se sa personat me cilën ne ndajmë jetën. Se tek e fundit është një problem e familjes Greca dhe jo e familjes së Besnikes apo familjes së Edmondit. Flasim këtu për prindrit që me sa duket, tabela e qitjes që kanë pikërisht pleqt, që janë edhe në një moshë relativisht shumë të madhe dhe në kushte të vështira shëndetësore. Unë mendoj që përgjithsisht ekzistojnë terapitë familjare që merren gjithë, po nuk besoj se kjo mund të arrihet, se është pak e vështirë në këtë mes. Mund të marrim përgjithsisht ne vendosim që marrim një kryeplak ose diçka tjetër dhe vendosim të gjithë bashkë dhe komunikojmë të gjithë bashkë, secili jep mendimin e vet dhe marrin një mendim të përbashkët, të gjithë së bashku. Se në momentin që janë të shpërndarë dhe secili jep një mendim nga larg, kjo është ndryshe, krijon konflikte. Në momentin që janë bashkë, japin secili mendimin e vet dhe vendosin një teksa unë kujtoja prindrit, por edhe teksa nisi rrëfimin e saj dhe ishte kronikën e përgatitur nga gazetari Odeta Dume, unë pash lot. A janë lot pendese, apo jo, do të ma sqarosh më njëherë pas pak e parë pendes, pikërisht edhe në një mesazh të drejtë për drejtë që vetë Besnikja i dërgoi prindërve dhe që me sa duket ne po presim me padurim dhe rikthimin e përgjigjes së zotit sherif, por fillimisht le të ndjekim dhe opinionin që vjen nga teleshikuesit, nga ata spontanët që po na ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë dhe njëzojnë nga Tirana është me ne. Alo, përshëndetje. Një 24. Po, jemi drejt për drejt. Mirë dita. Ligjo, unë kam një opinion shumë të mirë për atë zonjën që është aty, se është shërbimi i prindërve është i lodhshëm me përgjegjësira të mëdha dhe unë fajtor bëj vllajin bashkë me nusën për problemin e kësaj zonje. Prandaj përkraheni. Edhe gjithë motra e vëllezër që ka, të gjithë duhet ta ndihmojnë me shpirt. Jo ta lejna shumë në atë gjendje. Bashkëbisedimi për të mos rënduar dhe personat të tretë që nuk janë në këtë studio. Pse zonjë u dha këtë përshtypje që të drejtë ka pikërisht Besnikja? Askush nuk ja ka hedhur poshtë kontributin dhe përkujdesjen ndaj prindërve. Pse duhet ketë faj Edmondi, i cili jeton në një shtet tjetër, nuk është i drejtë për drejtë në marrëdhëniet që Besnikja ka me babain të cilin ne kemi dëgjuar, dhe ai u shpreh që më kërcënonte vazhdimisht në momentin që mori në dorë testamentin. Pra, pse duhet përfshim dhe persona të tretë, dua të them? Pse u la këtë përshtypje Besnikja ju? Nuk e di, më duket një gjë e vështirë, e lodhshme për atë zonjë që është aty, edhe vllai me nusën, të paktën nuk duan që të marrë atë testament, po t'i japin atë shpërblimin deri në një. Po mendimin që ka vetë Besnikja për të rikthyer tek prindrit? Një gjë, mirë shpenzimet që ka bërë për shtëpinë, po duhet ta paguajnë edhe për shërbimet që ka bërë.
Po ju thatë pak më përpara që shërbimi nuk mund të pagohet, shërbimi që bëhet ndaj prindërve, sepse është një dashuri e cila nuk ka kushte prindër fëmijë apo fëmijë prindër. Tu në Tiranë, kur janë prindrit edhe nuk janë fëmijë që t'i bëjnë një smet, paguajnë grua, paguajnë një punëtore. Punëtoren e ka bërë zonja që është aty. Të kuptoj, po kërkesën e Besnikes për të rikthyer në shtëpinë e prindërve, edhe sikur mos doj babai dhe vllajt paktën ti shërbej nënës së smur? Po, në qoftë se të gjithë duhet të mblidhen të gjithë familja, edhe ta vendosin që duhet shkoj prapa apo jo. Pra, opinioni ju i drejt për drejt shkon për gjithë familjen Greca, motra dhe vëllezër, ta pleqërojnë këtë punë. Të gjithë duhet të mblidhen. Dhe të hedhin tej sepse ka një urdhër mbrojtje që Besnikja duhet të rrijë 6 muaj larg familjes. 7 vjet të punosh për prindrit edhe të hidhet poshtë. Megjithatë nuk duhet abuzuar edhe me këtë situatë. Unë të falenderoj për pjesëmarrjen tënde me anë të kësaj telefonate të drejt për drejt dhe për këtë bashkëbisedim dhe për këtë opinion tënde. Faleminderit edhe një herë. Atëherë Claude, me sa duket, pjesën psikologjike dhe morale bëjnë shumë mirë dhe ata që na ndjekin në transmetim të drejt për drejt që japin edhe rrugëzjedhje. Nuk e di sa dakord je me zonjë, por shikoj Besnikë që vazhdimisht janë lot pendese. Dhe thoja, deri diku edhe lot pendese, sepse ndihet keq për ato që ka ndodhur në familjen e saj, pak më parë më tha që ndihem edhe keq për prindit që dalë këtu dhe ndihem keq se si do e marrin ata. Natyrisht që ndihet keq, por mendoj se ndihet keq edhe për faktin që ka marrë një urdhër mbrojtje dhe kjo ka një arsye sipas saj, sepse as nuk e mohon, as nuk e pohon dot. Sepse ndodhet në mes të kësaj rruge. Ka nevojë kjo familje jo vetëm për mbledhjen e fëmijëve të tërë, ndoshta, por edhe për një ndërmjetësim qoftë moral, qoftë edhe ligjor. E mendon diçka të tillë? Patjetër që po. Që të afërm të personave që mund të kenë vlerë dhe peshë në këtë familje? Patjetër, sepse kjo do të ndihmojë që të ndaj këtë konflikt situash, sepse vetë personat nuk mund të bashkohen bashkë, sepse janë shumë të ndarë dhe secili në këtë gjendje që është situata, si do duket rikthimi, kërkesa që bëri Besnika për të përkujdesur të paktën ndaj nënës. Ajo i kërkon të dy, po nëse babai është shumë i acaruar me Besnikën, ajo kërkon vetëm nënën, që është më rënd nga ana shëndetësore. Do mendoja fillimisht, do ishte më mirë që qetësohen, si thuaj gjakrat pak a shumë, jo s'është situatë kaq e rëndë, por qetësohen pak që të pranojnë njëri tjetrin si fillim, se në momentin që babai se pranon, do ishte shumë vështirë që Besnika të kthehej në familje. Ta shpresojmë, nuk e di a ka komunikuar gazetari apo jo, dhe unë kthehem më njëherë tek avokatja, tek zonja Klarita Marku, e cila është prezent ditën e sotme në këtë studio, dhe në fakt ka dokumentacionin e plot të gjithë kësaj ngjarje. Unë dua një interpretim të atyre dokumentave që ju keni dhe si e mendoni ju në rrugë juridike zgjidhjen e kësaj çështjeje. Faleminderit. Në radhë të parë falenderoj stafit drejtues të emisionit News 24 dhe që më është dhënë mundësia, domethënë, që unë të marr pjesë në këtë emision, domethënë. Për sa i përket dokumentacionit që kam në dorë, domethënë, unë jap të drejtë dhe jo se më jepet mua mundësia të vlerësoj vendimet e gjykatave, por është lëshuar një urdhër mbrojtje këtu nga gjykata nga rrethit gjyqësor Lushnjë, nga gjyqtare Sajmira Ila, domethënë, dhe me të drejtë ka patur një fashikull gjyqësor dhe ka patur prova shkresore të gjitha, dhe kështu që unë mendoj që kjo është absolutisht e padiskutueshme, sepse lëshimi i urdhërit mbrojtjes në këtë rast, domethënë për këtë, për Besnikën, ku mund të jetë bazuar kjo gjyqtare, thoni ju, në fashikullin ligjor që ju thoni, që ajo ka pasur prova dhe fakte të pakundërshtueshme. Gjyqtarja është se si zoti Sherif ashtu edhe Besnikja, jo vetëm që nuk e kam pranuar, gjithë secili mbronte tezën, por të paktën zoti Sherif, i cili është edhe i dëmtuari së bashku me bashkëshorten, pretendonte tek kërcënimet. Sa e lehtë është që këto kërcënime të shkojnë në gjykatë dhe të vërtetohen, që gjykata më pas të marrë një vendim kaq të rreptë, 6 muaj larg familjes së saj. Mund të ishte në një mas më i butë apo jo? Se ka qenë detyruar kjo gjyqtare? Në këtë rast flitet për një pronësi, domethënë flitet për shtëpi banimi, me sa pash nga dokumentacionet përkatëse, që ishte me 3 dhoma kuzhinë, që ishte domethënë 7 vjet i ka shërbyer Besnikja prindërve. Por, njëkohësisht, lëshimi i urdhërmbrojtjes që të mbetemi dhe të fokusohemi te urdhërmbrojtja e gjykatës, jepet domethënë vetëm në ato raste kur në fashikullin gjyqësor
Ka për shembull ka prova që janë kryesorja, domethënë çdo. Po pra si është vërtetuar kërcënimi, këtu do doja të ndaloja. Me dëshmitar gjatë seancave. Është vërtetuar nga akti ekspertim mjekoligjor që mund të jetë paksa, sepse unë pa patur, domethënë më kupton nderuar aktet procedurale nuk mund të nuk mund të jap domethënë këtë. Por me sa shikoj jo, them kërcënimi është pak e vështirë për të vërtetuar përballë gjykatës. Më fal, kërcënimi në këtë rast është bërë sepse ka qenë testamenti, arsyeja kryesore, kupton, dhe paksa ndryshimi i asaj mund ta ketë acaruar, domethënë ndryshimi i testamentit e ka acaruar besniken, kupton, edhe një kërcënim ja ka bërë babait të saj. Domethënë ky është mendimi im. Të rreqa, ne nuk e dimë ka ndryshuar, ka vënë emër të dikujt, se vetë sherifi të paktën për gazetaren tha zonja avokate më përpara që deri në momentin që unë do vdes asnjëri prej fëmijëve nuk do ketë drejt pronësie. Pra do të thotë që nuk ka ndryshuar ende mendim. Po, nuk ka ndryshuar. Vetëm është tërhequr nga emri i besnikes. Por unë them, domethënë që gjykata për 6 muaj këtu e ka dhënë me të drejtë këtë vendim dhe këtë duhet të afrohet besnike? 6 muaj nuk duhet të afrohet. Jo, sa metra larg nuk duhet apo nuk ka këtu vendimin, do thënë? E ka. Po. Sa metra e ke besnike? Sa e ka? 500 metra? Nuk ka rëndësi. Gjithsesi, ne ndalojmë pak tek të rriqja e testamentit. Kemi qenë në afatin kohor, në limit të kësaj kohe, sa zgjat. Po, testamenti është, do të thënë, kur personi që lëshon një testament, ndoshta mund të pendohet. Ai bëhet nga testatori, domethënë, dhe me vullnetin e tij të lirë. Në këtë rast shoh sherifin, domethënë që është prindi i ati besnikes, edhe me vullnetin e tij të lirë, domethënë, i ka dhënë testament, fillimisht ja ka dhënë besnikes, ama në çdo kushte gjithmonë është klauzola dhe lind pyetja. Në çdo kushte është dhënë ky testament, sepse mosha e tretë, domethënë prindi që aktualisht është 80 vjeç, ky testament për shembull mund lëshohet ta zëm me një kërcënim, ta zëjmë, ose mund t'jeti sëmur. Jo, nuk ka pasur pretendime tilla. Jo, nuk ka pasur pretendime. Zoti Sherif tha ma mori kala nga brenda. Do them fjalë për fjalë fjalët që ai ka pretenduar. Nuk ka pasur pretendime. Jo. Përvojë, domethënë juridike që ne mund t'i treguar mund t'i treguar pak e zgjuar në ato momente besnike, mund t'ia themi, por që ai e ka lëshuar me vullnetin e tij të plotë dhe të i thash, dua një dokument se ti jemi siguruar. Ka thonë dhe këtë atë që po Po kërkesën ndryshon një dokument, thashun se të kemë basi ti kudis shtëpia ta mos i rregullon. Po pse ndryshoi sjellja jote besnike mbas marrjes këtij dokumenti? Se babi këtu pretendon që mbas marrjes një javë ka babi im si e ka bërë këta gjërat. Një javë. Jo, flasim për 2010-ën thot ai. Mbas 2010-ën ju keni ndryshuar. Me dëshirë mi dha babi gjitha. Po pra, me dëshirë dhe me kërkesën tënde. Po, të parën ta ka dhënë, falë, testamenti original. Po pse ndryshove sjellje në 2010 mbasi more të testament? Pse ndryshove sjelljen ndaj babit? Po nuk kam ndryshuar sjelljen se unë e kam majtur babin edhe mamin, e kam majtur në plon të dorës. Me shpenzimet e minja si veje rrihen vatet atje, marrin gjithë teleqikusit që janë drejt për drejt televizionit, se si kam vujtun me ato prindë. I çojnë në spital verë, i qojnë në spital vetë dhe nuk mbite njëri i lek. I qojnë me shpenzime, i mere borç edhe dyqanës se i kam marrë, i kam me letra borç, komplet i gjitha. Po. Atëherë, të rriqja e testamentit u njoftua nga ana e noteres. Është kjo e drejt ligjore e noteres? To formoj palët? Është drejt ligjore dhe ky testamenti do të thënë hartohet në 3 kopje, një kopje. Pra kur ka të rriqur mbas 5 viteve babai duhej lajmëruar, kanë qenë brenda rregullit noterja. Po, sepse testamenti ndryshohet. Domethënë kjo është dispozit ligjore e patjetërsueshme dhe është e padiskutueshme, domethënë që testamenti ndryshohet. Ama në çrretana është ndryshuar, të flitet këtu për moshë të tretë, ajo mbetet një pikë. Në fakt dua të hedh dritë mbi një telefonat që është bërë dhe nuk ka dashur të jetë në transmetim të drejt për drejt. Një nga dajat e zonjës besnike ka telefonuar dhe është në krah të mbesës, duke thënë që kërcënimet nuk kanë qenë aq të ashpra deri në një urdhër mbrojtje dhe këto kërcënime kanë filluar së fundmi, vetëm 10 ditë kanë, në momentin kur zoti Sherif ka shkuar dhe ka tërhequr testamentin. Pra, motra dhe vëllezërit e tjerë kanë ndikuar drejt për drejt tek prindrit. Ato kanë jetuar në 2 banesa të ndara. Pra,
kujdesej besnikja për gjatë gjithë ditës për prindrit, ato jetonin në shtëpi më vete, dhe banesën ku jetonte besnikja, zoti sherif duhet ja jepte asaj sipas testamentit dhe aktit notarial. Kemi 2 dokumente të veçuara, dhe akt notarial dhe testament. Pra daja del në krah të mbesës, nuk kërkon të ishte në transmetim të drejtë për drejtë, kërcënimet nuk kanë qenë aq të mëdha deri në një urdhër mbrojtje. Pra fëmijët e tjerë, motrat dhe vëllezërit kanë ndikuar në mënyrë të drejtë për drejtë tek prindrit. Nuk e di se sa është e vërteta gjithë sa historie, e shikoj që u prek besnikja, megjithatë duhen marrë seriozisht edhe fjalët e dajës, sepse edhe ai ka një rol kryesor në këtë familje, sepse motra e tij po lëngon në shtrat, nëna e besnikës dhe është në gjendje të vështirë shëndetësore. Prandaj dajat, nëse po më ndjekin, le ta marrin fatin e kësaj familje në dorë, të mblidhen të gjithë së bashku, të diskutojnë motra dhe vëllezër dhe të ndikojnë dhe ata në transmetimin e drejtë për drejtë sot, duke dhënë mendimet dhe opinionet, por edhe mbas këtij transmetimi duke i dhënë një ndërmes të drejtë për drejtë besnikës. Pra duhet jemi transparent. Me sa duket, të dyja palët kanë të drejtë në pretendimet, kërcënimet nuk kanë qenë të atij niveli. Po, të atij niveli, por daja për mendimin tim duhet dëshmonte në seancë gjyqësore. Para lëshimit urdhët mbrojtjes. Zonja tha kisha shumë dëshmitarë, por nuk më shlejuar. Seancat gjyqësore përderisa të lëshohet, domethënë vendimi është unanim, urdhërmbrojtja është në fund, por vazhdojnë seancat duhet domethënë të bjerë besnikja ka shkuar në shtëpinë e prindërve dhe një detaj tjetër të dajës me kërkesë të zotit sherif. Pra jo të vëllezërve. Ka qenë sherifi që ka kërkuar përpara shumë viteve që besnikja të jetonte me to. Pra është e përzgjedhur. E kuptoj. Dhe 2 shtëpi që kishte, një jala djalit dhe një besnikes. Pra është një zgjidhje shumë e drejtë, por nuk e di se çfarë po ndodh kohët e fundit. Pikërisht këtu ka Është shumë bërë kontrolli nga të dyja palët, më sa duket, edhe palët të treta kanë ndikuar. Atë si mund të hidhet poshtë ky urdhër mbrojtje, sepse duhet një afrim i mirëshëm i besnikës me prindrit. Duke qenë se ajo jeton në kushte shumë të vështira, çfarë kemi vënë re edhe ne në ambientet e redakcisë tonë. Tani urdhër mbrojtja thash edhe një herë, nuk për 6 muaj domethënë nuk mund të hidhet absolutisht poshtë, sepse është vendimi i gjykatës, tash edhe një herë. Por mund të rikthehet apo jo? Po mund të jepet një urdhër mbrojtje e dytë. Mund ta zëm në një seancë tjetër, mund të daja dëshmitare kërkon besnikja, po. Që nesër, që sot, si mund ta kërkoj? Mund ta kërkoj, domethënë pas disa ditësh. Apo mund të ketë edhe një ndërmjetësim qoftë edhe në ambientet e komisariatit. Kërkon për shembull në ambientet e komisariatit të shikojmë të rishikohen edhe një herë. Ta zem të rihapet e timi, për shoh si është bërë, si janë bërë këto letrat, kupton? Akte ekspertimi ekoligjor, a ka, s'ka, mund të ekziston kjo mundësi, edhe të thrasësh dëshmitar daja dëshmoj. Atëherë, duke qenë se ndiqemi së drejtë edhe nga komuniteti i fshatit, nga ku vjen kjo histori, mbrin një telefonat nga banori i fshatit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, ju dëgjojmë, zotri. Po. Kush është opinioni juaj, po? Më e njoh familjen, pas janë njerëz të mirë, po nuk ka problem. Po kjo vajzë kjo zonja ta dhe që ka mbajtur edhe prindër më ti, një keq se nuk e di. Problemet janë sa ka ardhur ky vajza nga ajo nga Italia. Po kjo është koha. Nuk ka arsye, nuk e di pse. Po një gjë bën familjare nuk e di, po e përgjigjen që ka mbajtur edhe prindër. Dhe më kjo edhe një rrugë se s'ka kush bënë vetëm. Se dhe ikim vanet, ku dhe me, ku që mbajta. Se bënë qa përshtim, dhe më vonë që dhe bënë. Ju kuptoj, pra edhe banori i fshatit i jep në mënyrë të drejtë për drejtë zonjës besnike, janë të mbartura nga Italia, thot zotria, unë nuk e di se sa të vërteta janë, ne kemi telefonuar Edmondin, por ai është në punë dhe ka të fikur telefonin e tij, paktën, kjo edhe sipas të dhënave që na dha vetë zoti sherif. Megjithatë, ju thoni që jemi në prag të një pendese të dyja palëve, janë ulur gjakra dhe është momenti që të gjithë së bashku të kontribojmë në ta rishikojnë si thua situatën, me qenë se ka dhe motra dhe vëllezër të tjerë, kupton, edhe të mlidhen, ta pleqërojnë dhe një herë këtë situatë, sepse flitet dhe prindrit janë të vjetë, janë të sëmurë, janë të moshën megjithatë mund ta ndjekin qoftë në një ndërmjetësim moral që janë pjesëtar të familjes, si puna e dajave, këtij banorit apo motrave dhe vëllezërve, por mund të shkojmë edhe në një ndërmjetësim ligjor brenda ambienteve të komisariatit, thoni ju. Po. Ne monitorohemi ndërkohë. Mund të shikojmë brenda aty në ambient të komisariatit, të shojë dosjen, domethënë të rihapi edhe një herë. Kupton? Se si janë bërë, me fjalë ka akt ekspertimi ekoligjor, ka sheja dhune, ka i kanë ata. Gjithë.
në thonë komisariati për katës. Ne ndërkohë po presim edhe përgjigjen e zotit Sherif për kërkesën që bëri Besnikja, ketë drejt morale për ta pleqëruar. Të paktën njëri prej dajave ishte në krahun tënd, ky banori ishte në krahun tënd, nuk e di se sa të vërteta janë gjithë këto telefonata. Ka marrë drejt për drejt këtu, para jush, i them babit. Qa ti thuash babit edhe njerë? Besnike, mblidhe vete, sepse janë fjalë që do t'i thuash prindërve dhe do të mbetin gjithmonë kujtim këto. Po, babi, unë nuk them ke shtëpia babi. Po nuk do të babi. Mami, edhe në rrugët riun, ma kthej mamin mu. Edhe në rrugët riun me fëmijët e mi, me burrin tim, se kam të paralizuar në mos vi tjetër t'i bëj shërbim mamit tim. Se si që Nuk kërkon një person tjetër të paguhet edhe t'i bëj mami shërbim, apo jo? Jo, nuk du person tjetër t'i bëj shërbim mamit tim. I bëj vedin, aty do rriun kalace do mledh, edhe shërbim në nësimi do t'i bëj. Që të pyes çfarë prindërish kanë qenë prindrit tuaj, prindrit janë më të mirët në botë për çdo fëmijë. Për gjithë se... Ashtu si mund të pyes prindrit e tu se si janë fëmijët e tu dhe ata besoj se do më thonë. Aq më kanë vojtë ata prindër, se i kanë majtë prindërit e vetë 35 vjetë. Atëherë, mund të më thuash diçka, si ka qenë marrëdhënia me vëllezërit dhe me motrat? Çfarë familje keni qenë ju më parë? Kemi qenë shumë familje mirë, ku kam qenë të fshati burrit. Dua marrëdhënie të vëllezër motra, jo të prindërve. Sepse aty, se si keni marrëdhënie ty, vlerësonin dhe prindrit, sa të mirë kanë qenë ata. Vëllezërit e motrat, sa kam qenë të fshati burrit, se s'kam pas gjeni, se kanë qenë 11 fëmijë njerëzit e burrit tim. Vjeri me vjerën teme ka pas 11 fëmijë, burri im ka qenë shumë i varfër. Edhe më ndihmoshin vëllezërit, edhe motra më ndihmoshin. Ai vllasim ka hedhur sot në rrugët mu, mbite 30 euro, nga Greqia, nga Itali. Mi binte, kur kam qenë këtë njerëzit e mi, këtë njerëzit e burrit. Tani, pse të më nxjerrin katë rrugë, vetë me morën, vetë me zorën katë rrugë. Mos ushqyera jote thash edhe një herë dhe gjendja jote fizike jo fort e mirë është vënë re këto ditë. Ndërkohë që unë po pres edhe lajmin e mirë nga gazetari Odeta Dume, atë përgjigje që mund t'japi babaj, dhe doja të thoja dhe diçka tjetër. Ai po na ndjek. Dhe unë dua përgjigjen e tij. Si ke jetuar në këtë një javë në Tiranë? Me gjenje... Më thuaj pak emocionale në e pamë, gjithë ditës. Emocionale si nuk ka... Por edhe ekonomike, ku jeton, si jeton, me çfarë të ardhur? Aq keq që jetoj sa s'ka ku të vej. Fëmijët me flenë në tokë se nuk ka has karvata, të vinë një të shikoni, ajo që regjia do lekët 130.000, 20.000 lekë drita 150.000, se ka shpinë e veta e tjetëri. Tarë ma s'kam, qunin një kam qu të gjaja veta është në fshat, tjetërin e kam këtu, nuk kam bukë që të japë, jam katë rrugët. I bëj apel gjithë, i bëj apel kryeministrit, në gjoj me këtë moment, me gjithë shpirt ka, motrë vetë, se nuk më shkujdes has një për këto 10 ditë. Po. Atëherë, që nënës si ke bërë shërbim dhe zoti Sherif nuk e mohon këtë gjë, nuk të ta mohojmë asnjë në këtë studio. I ke bërë vazhdimisht shërbim. Megjithatë, babi ende nuk është bindur që ti të rikthehesh në shtëpi. Unë vjen keq që duhet ta mbyll kështu, por duke shpresuar që të gjithë do reflektojnë. Unë do ta kërkoj të drejtën time deri... Po, atëherë unë të uroj gjithë të mirat, këtu ishte edhe mbyllja e emisionit me zemër të hapur.